Deputetët e kuvendit të Kosovës që janë 120 sosh besot të ketë përfunduar regjistrimin si banor të Kosovës, ata sot do të mbajnë një seans plenare në të cilën do të diskutohen për 3 vjetët e qeverisë Kurti. Seanca është caktuar të hënën në mbledhjen e kryesisë së kuvendit pas kërkesës së Aleancës për armërinë e Kosovës. Ajo do të mbahet sot duke filluar nga ora 13. AK-ja përmes rezolutës kërkon që qeveria ta përmbyllë mandatin e saj me dorëheqje ose me mocion për shkarkimin e saj, dhe pas dorëheqjes apo shkarkimit të shpërndahet kuvendi i Kosovës. Debati për qeverisjen tre-vjeçare ishte kërkuar qysh më herët, por për shkak të mungesës së kryeministit Albin Kurti në kuvend, nuk ka mundur të hyjë në rend të diskutimit.